Me njëherë pas protestës së pushuesve, ka ardhur reagimi shëndetit publik në Shkodër. Në fillim ishte njësia vendore e kujdesit shëndetsore, cila tha në rjetet sociale, se drejt vilipojes si janë njësur stafi dhe ambulanca. Më pas ishte informirja Vjolca Vocaj, e cila tha se duke njësur nga sot, që shëndetësore shëndetsore do tjetë e hapur 24 orë. Duke këlluar që ditën e sotme, në rasin që në ledje, që në shëndetsore do tjetë e hapur tani në sezonin të rëstek për do të jetë ambulanca 24 orë si çdo vit, medikamente të gjitha që i përmban qendra shëndetësore dhe stafi komplet do të jetë në gatishmëri të pushuese, sepse kërkesa më e pushuese që duan në një qendra shëndetësore në Oba që të hapim 2 ditë për para. Për pushuesit sa më të inshallah plazhi vazhdon sa më të mos kemi më gjendje që pa po me dje, inshallah marr dhe mirë. Si pas planit komptar të sektore dhe nga Ministria e Shëndësis, qëndret shëndetsore do të hapen me datën 15 qërshor në gjdo bregdet, një absurditet i qeverisë shqiptare, pasi taksimi i subjektive njësë që më një maj, ndërsa sezoni në qelin pa vrytues dhe pas tafe mjekësore, duke rezikuar jo vetëm jetën e pushuezve, por edhe bregtisin e plajët të vilipojes nga turistët kosovar në një të ardhme, jo largët.